Po në unë asha ka hjekë, se kësi mi përvini kërë më thera si më rritje tima. I që gjynava në ishe 12 vjetë hinsha i milsha. Se më vike gjyna finone. Edhe ka pos maraku, dhine për ditë, do të me e dhi ka dyje. Atër kushet ma atë liga e në kom po lezeti e kon ryshe. Qysh o kon jeta juve në Kërnicat jetë e baba kur je kon? Po me njerë kështu kon, po na metëm jetima. Pse keni met jetima, çka ka ndodhur? U kanë hup në të ushtrijat e mëshme, boba, e mu më kish pas lonë 2 javë dite. Vllazni motra tjera ke pas? Një vlla kam, dy motra jena, aja motra ma ka dërën e jekë, ardhupe, se në Kërnit ka pemë shumë, ardhupe qërshije, e tani babë s'kesh, vlla s'kesh, u prish dora, e qoj nona në Klinë, pej Kline e qoj në Prishtinë, kishtë thonë, shka ki prunë tash dora jo pas ka prish, ja kanë hjekë, ka dërën e hjekët. Vllazni, vlla s'pas ka pas? Ja, një vlla, veç një vlla. Vlla, jo vlla ma i madhi, motra unë më vogla. Qysh e keni pas kushtet, tash babën se ke pas, a keni pas, a keni pas mundësi, a ju ka nimu mizhallarë në kush? Alloj, një mizh, më koj mirë, një se konë heq. Pse? Se që është i mrapsht. Po në unë asha ka hjekë, se kësi mi përvini kërë më thera si më rritje tima. Kushtet e këqija? Po i pëzbeli. Sa vjet i ke pas kur ja ke nis me hi nonës kram punë shtëpisë, si thojnë me nimu me ka punë të shtëpisë, mu përzi? 12 vjetë. Dhe atëherë ma shumë gjo. Ka pas, ka dy, tri copa me mjele, i bëjnë shumë bashqe poshtë, këtë gjallar dhe në livadhe i në ko. Viki gjynava në ishe 12 vjetë hinsha i milsha. Se më viki gjyna finone. A i dishe këto punë të shtëpisë me gatu e me la e me fshije? Jo, me fshije, me po e me gatu. E vogël im ko. A je kone lehtë me qatë motrën që po thu se ka pas dorën? Po i në ko bashkë. A je ma e madhe se ti? Aja, vllau ma i madhe, motra, unë e ma vogla. Se mu 2 javë më kalon baba. Po. Masi që u martu motra te mete vetë, a i të shpia u mërzit që që shkoj motra te burre? Që është mërzitesh për motër. Po shka me bo? Sa vjet i ke pas kur të kanë dhonë me të qu te burre? Këtu jem ardhen, pa i bo 18 jem martu. Pa 18 e pa i bo jem martu. Sa kene i të fejume? Allah, e ko marru, tash ti. Pa arraj. A ke bo qez dhe këto senet që ka shkojnë për martesë? Atëherë ne që i zuë, këna punu me vek, këta në senet. Qa ke punu me vek? Janë, qëlima, dekica, gjithshka. Sa jana i ke bo? Jastaka, a? Sa jana i ke bo? Po? Një, që shpesojnë atyne? Qëllim? Që, po qëllim, edhe janë, edhe jastake që së sene, plot. Kur erdhe te burri këto, a i patën kushtet ma të mira, ma lekë se te shpia jote atje? Një të shpia jem si kum pas lekë së heqëlla. Na kam, na kam majtë nona qysh ma mirë. Rezallës e konë. E këto kërë erdhë ma kallabllak te burri, a? Këtu i në konë bashkë. Sa antarë jeni konë? Tri shpi, tash tri e në konë, bashkë i në konë, 8 vjetë e gjysë. A i ke gjithë vjerën këto? Ja, vjera më ka dek pa qikur më konë. Baba këtina, aja nona këtina. Ajo kunata jo të konë ma e madhe se ti, a? Po, aja s'ka pas një heq, dhe mera ka pas emrin. Po, a ka mësu ajo se ti të s'këm dit me gatu, masi që erdhe te burrët ashtë ju dash mu mësu me gatu e sene. Po, më, unë me gatu edhe me së mësu kum ditë, edhe të atje kum gatu ka here. Për shembull, pej sabahet që je qu, qa ke bo gjatë të ditës? Je qu, ke la, ke fshi, a ke dal nara, qa ke bo? Po atëherë këna kërë grune, kallamaqe, tani këna kërë, atëherë në para.